بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تجثى فلندريمة تهكوين وتم الله تمذروار Vetëm Allahun e falenderojmë, vetëm Allahut i mbështetemi dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, e falenderojmë Allahun Teala që na ka mundësuar të takohemi së bashku këtë ditë të bekuar në ditën e xumas. Dhe tema që po e trajtojmë që disa javë me radhë është mëshira, rahmeti Allahut mbi krijesat, po edhe mëshira, rahmeti i njerëzve për krijesat. Pra, Zoti jon, Allahu Gjellëshanuhu, është i gjithë mëshirshëm, i mëshiron krijesat e ti në përgjësi dhe besimtarët musliman në veçanti. Mirë po ka kërkua dhe prej neve që edhe ne të jemi të mëshirshëm në raport me njani tjetër. Ka kërku prej nesh Allahu Teala që të jemi të but në raport me njani tjetërin. Ka kërku prej nesh që të jemi fales, sepse Allahu është fales i madh e don falen, andaj na këshillon edhe neve që të falim sa ma shumë. Nga mëshira e madhe që ka lënë Allahu Teala, nga mëshira e madhe që Allahu e ka dhënë për krijesat në këtë botë, edhe pse mëshira e Allahut që është 100 pjesë, është e rezervuar 99 pjesë për botën tjetër, kur të gjykon Allahu Gjellëshanuhu në ditën e gjykimit. Do të thonë 99 pjesë të rahmetit, mëshirës Allahut, janë për ditën e gjykimit. Ndërsa një pjesë, e mëshirës të rahmetit Allahut ka ardhur në jetën e kësaj bote. Dhe me këtë pjesë të mëshirës të Allahut, e shohim se prapë është një mëshirë, një rahmet i madh i Allahut Teala, sepse aq shumë na mëshiron Allah, dhe nga mëshira e tij na funksionojmë sa aq mirë, saqë kishme mjaftu veç këtë mëshirë që ka, këtë rahmet që ka Zoti në jetën e kësaj bote, me pas edhe në ditën e gjykimit. Mirë po, me qënë se në ditën e gjykimit kemi me dalë dhe se cili prej nesh kami paracit veprat punët e ti të mira, dhe sigurisht dikush ka me pasë dhe gjënahë shumë të mëdhaja, dikush ka me pasë ma pak, dikush ka me pasë gjënahë të vogla shumë, atëherë vjen pyetje rahmeti mëshira e Allahu Teala. Se për punët tona, na që i bojmë, për adhurimet i badete tona, na që ka i bojmë jetën e kësaj bote, janë aq të pakta, so që asnjëri prej nesh nuk do të mundet me fitue xhenetin e Allahut veç me punët e tij. Asnjëri prej nesh. Mirë po, në fund vjen mëshira, rahmeti Allahut. Sepse me adhuruar Zotin, me madhuruar Zotin natën e ditën, veç për Islamin edhe imanin që na ka dhënë, pra për besimin edhe për fenë që na ka dhënë, na nuk do t'i dalim hakut Zotit. E ku janë të tjerat? Se këto dyja janë kryesoret. Sepse shumë kush kur përfol për nimetet, begatit e Zotit, po thot apo she Zotin e ka dhënë shikimin, e na ka dhënë dëgjimin, e na ka dhënë kokën, e na ka dhënë këmbët e durtë, na ka dhënë me hangër e me pikë. Krejt këto vllazën janë, krejt këto janë të vogla në krahasim me imanin që na ka dhënë Zoti, me besimin, edhe në krahasim me Islamin, me fenë të cilën ne e kemi. Andaj çdo herë kur ti numëroni begatit, dhuntit, mirësitë e Allahut, çdo herë filloni prej imanit edhe prej Islamit. So çka kishme të vijë ty për shembull ushqimi, pije, apo ta dione veç mbathja, diçka të ngjashme, në qoftë se nuk e ke besimin në Zotin. Në qoftë se nuk beson në jetën e varrit, në qoftë se nuk beson në ditën e gjykimit, kur do të jepet llogaria, dhe ata të cilët i kanë ikë drejtësisë, i kanë ikë gjykimit jetës së kësaj bote, do të gjykohen tek Allahu Teala.
çfarë vlere do të kishte jeta e kësaj bote, kur zullumqari 100 vjet apo 200 vjet i bën zullum njerëzve të pafajshëm, i maltreton fizikisht apo psikikisht, apo dikush i bën zullum antarëve të familjes, dikush i bën zullum këshive, dikush i bën zullum kolegëve në punë, edhe kur nuk ka dhon llogari për atë zullum i padrejtësinë që e ka bë. Çfarë rëndësie do të kishte jeta e kësaj bote kur të merr fund vdesaj edhe shkon domethënë varroset sikur krejt të tjerët, edhe mos më dhon llogarin ditën e gjykimit. Pra jeta e kësaj bote do të ishte pa rëndësishme, pa vlefshme. E shpresa i mytit do të shuhej. Mirpo çka çdo herë domethënë kur dikush të bën diçka në këtë botë mos u hakmer. Leje tek Zoti ditën e gjykimit. Mas mirë është më ja fal krejt. Po nëse nuk mundesh me fal të paktën këtu mos u hakmer. Se aq shumë ka me pagua, edhe aq shtajt ka me pagua në ditën e gjykimit, sa që ka më të dhimt kur të pajsh se në qëfar gjendje është zullumqari, në qëfar gjendje është ai cili bën pa drejtësi në jetën e kësaj bote. Andaj, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, si që thamë edhe në javët e kaluar, ishte njeriu më i mëshirshëm, ishte njeriu më i butë në raport me njerëzit. Dhe nëse ju kujtohet, rastit se si e ka trajtua djalin e ri i cili i ka kërku leje pejgamberit alayhi salatu wasalam për me bo zina. Edhe i tha, oj dërguar e Allahut, më leje tha të bëj zina. Edhe shokët çka? Shokët e ti, shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam u shqetësuan te i mase, sepse nuk ishte në natyren e tyne, nuk ishte do më thonë, në imanin, besimin e tyre, dikush me kërku me bo një gjënat madhë. Edhe me kërku leje prej pejgamberit alayhi salatu wassalam. Shikojeni sa i mëshirshëm pejgamberi alayhi salatu wassalam. I tha lene le të shprehet. Lene ta paraqet kërkesën e vet, dëshirën e vet. Masi ai e boni kërkesën, pejgamberi alayhi salatu wassalam e dëgjoi me vëmendje, me kujdes. Para mendo kërkesa por me boni haram të madh, një gjuna të madh. E masë e të gjëj me vëmendje, e trajtoj si kur njëri, edhe qka e bindi do të thëtë me argumente, me fakte, se kjo punë që po e kërkon është e dëmshme dhe i tha, e të hibbuhu li umik, e dëshiron ti tha, se dikush me bo zina me nanën tone, prostitucion, tha jo, vallahi, në i dërgumi Allahot. Po dhe të tjerë tha nuk e dëshirojnë për nanat e tyre. A dëshirojnë që dikush me bo zina me vajzën tonë? Tha jo vallahi dërgu me Allah. Po dhe të tjerë nuk e dëshirojnë për vajzat e tyre. A dëshirojnë ti tha që dikush me bo zina me tezën tonë? Tha jo vallahi në dërgu me Allah. Po dhe të tjerë nuk e dëshirojnë për tezët e tyre. A dëshirojnë ti që dikush me bo zina me halën tonë? Tha jo vallahi në dërgu me Allah. Tha dhe të tjerë edhe të tjere, tha, nuk e dëshirojnë këta për halat e tyre. E përmeni edhe motrën, a dëshirojnë që dikush me bo zina me motrën tante, tha, jo, vallaj, dërgu me Allah, po edhe të tjere, tha, nuk dëshirojnë që të bohat zinaja prostitucioni me motrat e tyre. Samir e qëtësaj, e bindi, mirë po jo veçka, shta është dëgjajnë kulminacionin e kejtësaj. Masi e kryti, dhe me thonë, pyetjen, apo mas i kryti këto pyetje njanën pas tjetërës. Edhe o kryu më o bendaj që së është në regull, shikojnë në qëfar mshire, qëfar ahmetit madhë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem u lutë për ta Allahu maghfir dhembe. Allahu maghfir dhembe. O Allah falja tha gjenahet e ti. Sa i mshirë shumë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. O tahir kalbe. Edhe pastraja tha zemrën, se vendi ku i prodhon idejet e mira dhe të këqija është zemra. Nëse këtu është në rregull, edhe jashtë në rregull. Nëse këtu është keq, edhe jashtë është keq. Sa duhet të thuj valla, jam i edukuar, jam i kulturuar, jam i arsimuar, jam i emancipuar, jam i integruar, jam kështu e jam ashtu. Nëse këtu e ki keq, Këtë të thujem kështu edhe ashtu, nëse zemra nuk kanë regull. Shikojnë qëfar Ahmeti i madhi pejgamberit alayhi salatu wassalam. Qëka i tha? Qëfar doje boni? Allahu maghfir dhembe, wa tahir kalbe.
u hasin fërgja. O Allah, fale gjënahin e ti. O Allah, pastreja zemrën, pe kujt, pe këtyne gjënahëve. Edhe treta, o Allah, tha, ruja, tha, organin e ti prej haramit. Veç që kjo do me thonë, që kjo doja funit të shumë madhështore, se si, duhet me i trajtue besimtarët musliman, po dhe njerëzin për gjësi. Andaj, mshirani njani tjetrin, falin njani tjetrin, se kje Zotin e mshirëshëm, e kje Zotin falës të madhë. Edhe jemi në kotë fështirë të jetue, duhet me kuptu pak edhe gjendjen emocionale të tërive dhe trejave, edhe krejt poplin për gjësi, amo të tërive dhe trejave në veçanti. E pastaj në veçanti të qunave, djemve të ri, do të me imshirua sepse haramet jenë të i rrëthua natën edhe ditën. Ju po e shifni këto ditë, që 4-5 ditë që kemi temperaturat nalta. Këta dhe me thonë, jenë të provokum kështu publikisht. Gjithkon, si të qelë, derën e shpis, në barra, në koridor, në banesa, ku do që tjetë, dhe me thonë, jenë të provokue me veshën e qëroditun, që s'ka qenë kur në traditën tonë. Edhe disa vajza, edhe ndaj atyne që po dalin ashtu, gjysëm lakoreq, duhet jemi të mëshershëm. Disa vajza, sinqerisht, sikur me qenë njerin dhomen e fjetjes po dalin jashtë. Jashtë a dhomes të fjetjes, nuk bën me dal jashtë, disa vajza tona, disa motra tona, disa mbresa tona, sa to tona tjenë, ato nuk bën me dalë para gjyshit edhe gjyshës me atë veshje që shpo dalin në rrugë publikisht. Po flasë për ato që jenë besimtare muslimane. Nuk bën me dalë me qëtë veshje që shpo dalin në rrugë as para nanës, as para babës. Vetëm para një njërit ato mujnë me dalë qashtu që shpo dalin në rrugë. Vetëm para burit vetë, as para fmive, se e kanë avretin, i kanë vendet e turpshme. E tash, do të me qenë të mshirë shumë. Jo, tash me i malkua të vajzat e reja. Se ndështë a s'ka pas kush i mësën, s'ka pas kush i edukën, s'ka pas kush i udhëzën. Po me thonë, o Allah, udhëzaj, o Allah, fali. O Allah, drejtojnë rrugën e drejt. O Allah, mundësoja me kuptu të vërtetën, edhe pasimin e saj. O Allah, mleja avretim, mleja trupin ato pjesë që s'lejohet me u pa. Me po do, jo me nalë të atë vajzën rrugë, ma honë në po bëj da për ty, po ti bën da veç, veç në vetën tane bën da. E jo si kur dikush malko djemët, malko vajzat, malko gratë, malko burrat, nuk shkon me malkime me nema, po me da, me lutje, o vlazni. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, masi e boni këtë da për këtë qunin e ri, tregojnë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se këtë qunin e ri ma korë, kur nuk e mendoj këthimin zina, po edhe ju bo zinaja e urejtu, nuk e dashti ma hiq. Edhe qka? Edhe u zunë rrugën e Zotit, sa që u bo prej njerëze ma të daluar në takvalakun dhe vashmerin e ti. Pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ishte i mëshirshëm veç me të rriturit. Ishte i mëshirshëm edhe me fmit, me dveçlit. Një ditë prej ditësh duke falë namazin me gjemat, duke qenë imam, dalin nipat e ti Hasan edhe Huseini radhiallahu anhuma, djemët e Fatimes, edhe duke qenë sejsh dhe pejgamber alayhi salatu wassalam, ata i hypin shpin. Edhe pejgamber alayhi salatu wassalam nuk po quhet pej sejshdes, po rrin sejshde, po rrin. Kur dikur ata e bërën lojën e vetë në shpinën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dha selam, masi dha selam u kry namazi, shokët e pyetën, oj, dërguar i Allahut, a ka ndryshuar mënyra e faljes së namazit? Mos kemi filluar sot më fal më ndrysh, sepse sot do zgjat shumë sejdja. Mos ka ndryshime, se atëherë vi ke shpallja. I vishin domethënë ajetet e Kuranit. Apo mos ndodhi ty në isen diqka në sejshde, mos fatën në i farë sprove diqka. Apo mos u hutove, mos u gabove në isen. Qa tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu dhalika lam yakun. As njona prej këty në tha nuk është.
Asë njëna së më ka ndodha, kajtë në regull. Mirë po qka po thët? Walakin ibn irtahalani. Mirë po po thët, djale im nipit e qëti djale, irtahalani është me i hypë sikur kule shalën, din kule shalën dikën, dhe më thonë kalin apo deven, që i hypë për mi atë i aqet kom, e tha, djale im tha, irtahalani, më shalëj mu, më hypë për mi, dhe më thonë. Edhe qka po thët? Fë kërihtu e në uajgjilehu hëtta jakdi haqëte. Po thët, e une e urejta, do me thonë veprimin me uquen kam, e urejta do me thonë me uquen kam, e mi aprish atina lojen, e lashata do me thonë, deri sa e kryti lojen e vetë, deri sa e kryti lojen e vetë, e pas taj uquen kam. Paramendani namaz, kështu me qenë. Andaj, ku shka djeme dhe vajzat vogël, nipa edhe mesa në familje, kur të falesh, mos u bëni ashpër me ta, mos u bëni pasjellshëm se dikush pjep një shuplak, apo një qtyme, edhe aj po plaket, po thëtë nuk falen, se që shumë pa të rejtë gjyshi, kërëm ka një vogël. E ka raste që disa, që i kanë 60-70 nuk falen, se kërë isha i vogël, më qëj baban me i tep të hoxha, e më rej hoxha me thuper, ose ma ka dhon një shuplak, edhe thëtë, jam i irritum sot asaj ditë në xhami edhe në hoxhëllar. Po flas për para se tash nuk i rre kërkush, tash ta nuk i rrejmë në për xhami absolutisht, se nuk po ka nxënësa në fakt. Edhe me dasht, ti me u bo jashper, se s'lejohet me u bo, po s'po ki nxënësa, se s'po ka interesim. Nuk po ka interesim. Sidomos në për xhamia të qytetit, interesimi është shumë i vogël. Xhamiat e fshatnave, xhamiat e qyteteve të vogla, qytetëzave, ka interesim, ama në qytetet e mëdha nuk ka interesim të madh. Ka interesim, po jo, nuk ka interesim për derse, nuk ka interesim për Kur'anin, nuk ka interesim për hadithet e pejgamberit alayhis salatu wassalam, nuk ka interesim për gjanat elementare të fesë me mësuar. Pastaj kur i bën 5-60 vjet i kallëzon ti diçka, a thot çto kurse pas tanie. Pse ti a ke pas mësuar dikon? Jo, Allah s'ku mësuaj. Po feja nuk ka vesh me mësu në kafe ose të nejtë. Feja mësohet në gjami o vlazni. Edhe sincerisht për e thëmë asë në internet nuk mësohet. Sepse këta që për mësojnë feja në internet, kur për ishem praktik, po dali si besharet. Këta që për mësojnë në internet, po dali dhe mëhon krejtë ndrysh. Spo të njëri që farë prodhimi është. Andaj pra qka, duhet me qenë të mëshirëshëm, me jafru e fëmijë, e jo me i largue. Edhe në fund në përmbyllje, edhe pse kom e thonë prap inshallah, po dhe flasim edhe javën e ardhshme, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gamshira e madhe, ka urdhëruar që të jemi të lehtë në raport me njëri tjetrin. T'ja lehtësojmë njëri tjetrit. Të jemi të butë në raport me njëri tjetrin. Dhe kur e çoi Ebu Musën edhe Muadhin radhiyallahu anhuma në Yemen, ata kanë qenë thirrës, kanë dalë domethënë me i thirë njerëzit në fe, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i këshilloi ata. Kur të shkoni tha atje, mas pari tha thirrni, se ata janë iftar të librit, do me thonë ishin të krishterë. Thirrni mas pari në fjallën, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Që tu është një ders tjetër, po këtu s'po kemë kohë. Se dikush e ke po shkoni thët, ti apo falesh, apo agjeran, jo ki mu djege, po ka dalë, a i pat s'po të besaj heq, i kë shkon merët me namazën e me zekatin e me agjerimin. Filani mas pari me shahadet me njerëzit që i tani. Me shahadet. Tha, nëse e thuin shahadetin, pastaj qka, namazin, pastaj qka, zekatin. E në fund, që ka një mshiren e Allahot. Pejgamberi alayhis salam tash pe manifestant që të mshirë që ja kishë ngulit Zotin zemër. Ju tha këtyn e dyve, jesira wa la tu asira. Lehtësani punt e fes e mos i vështirësani. Edhe pas ta ju tha, wa beshira, wa latu nefira, edhe për gëzani njerëzit, si hariqani njerëzit, e mos i kërcnani, e mos i largani, e mos i trishtani, e mos i friksani. Edhe në fund, tha pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, nese dhe me thonë ata ju pasojnë juve, atëhera ata tha janë vlaznit e juaj. Trajtani dhe me thonë, si vlaznit juaj, si vlaznit të ka bon nana dhe baba. Inshallah Allahu Teala na mundson neve dhe juve me qenë sa më të mëshirshëm, sepse ai që nuk mëshiron ata që janë në tokë, nuk mëshirohet nga ai që është mbi qiell, nga Allahu subhanahu wa taala. Allahu na falt, Allahu na udhëzoft,
Allahu na drejtoft edhe mëshiren e ti për mbi gjithë neve muslimanve, Allahu el shoft, walhamdulillahi rabbil alemin.